Të paktën 17 persona humbën jetën si pasojë zjarrit të madh në një magazin në jug të Kinës, ndërkohë që 5 të tjerë janë shpëtuar nga flakët. Shkaqjet e zjarrit nuk janë bërë të ditur ende. Magazina shërbente si treg. Ministri italian i ekonomisë Pier Carlo Padoan ka deklaruar se ndërhyrje e Bankës Qendrore Europiane për bono dhe titujt e shtetit grek ishin të nevojshme. Ai ka konfirmuar se dalja e Greqisë nga eurozona do të ishte një opsion që dëmton si Greqinë ashtu edhe Europën. Padoan ndër të tjera ka theksuar se dueli mes Athinës dhe Eurogrupit nuk duhet të jetë një luftë me skuadrash, por duhet të gjendet një zgjidhje që të jetë pranueshme nga palët. Papa Francesco do të jetë papa i parë që do të mbajë një fjalim në Kongres. Kreu i Kishës Katolike do të mbajë fjalimin më 24 shtator. Jam i lumtur që do të mirëpres Papa Francesco në SBA, tha presidenti amerikan Barack Obama. Rreth 1/3 anëtarë janë katolik në Kongres, duke përfshirë këtu dhe republikanin John Boehner. Është mrekullueshëm që ata i shenjtë pranoi ftesën dhe padyshim që do të adresojë mesazhe në të mirë të popullit amerikan. Përpara vizitës, Papa Francesco do të mbajë një fjalim në Kombet e Bashkuara në New York dhe do të mbajë meshën në një kishë në Philadelphia.